Unë kam qenë ai pari që kam futë grevurie. Dhe më kanë ardhur ministrat, deputetët, atë kohë më kanë premtuar që dil nga greva se të gjithë do të realizojnë. E mbaj mend zoti Plaka. Çështja është sot kjo protestë a është fillimi i një lëvizje ndoshta në kushte të dëshpëruara nga ana e komunitetit të parë të tetraplegjikëve? Apo mendoni dhe shpresoni që do të zgjidhet shpejt? Që është që shteti na ta vëmë dieni, që këto lek nuk janë rënë, dhe shpresojmë që shteti na japi. Sepse nuk ka sepse të në japi, janë lek tona. Okay. A patë në një reagim për protestën e djeshme? Patë në një reagim? Jo, nuk patë në një reagim dhe i dje, presim që qëfar reagimi do na japin. Pikërisht, dhe ndaj pyetja ime është, zoti Plaka, në këto momente, deri në çpik jeni të gatshëm të shkoni dhe të vazhdoni? Po, neve dhe kërkojmë me letra, dhe të i drejtojmë Ministrisë Financës prap, dhe të i drejtojmë prap Ministrisë Mirëqenjes Sociale, sa ne varmi që buxheti shtetit të na fusit të na japë këta lekë, si që ka rënë për problemet ditë për tërmetin, si që ka rënë për atë virusit, na japë i rëne. Një pyetje e fundit të për mua, nuk e di përdorim më pas, çështja është pandemia COVID-19, zoti Plaka, si e ka ndikuar, prekur komunitetin tuaj, financiarisht edhe në aspektin shëndetësor? Shumë rënd, sepse një njeri para katërt Belgjik nuk e përballon dot, kurse një person tjetër i shnosh, më e përballon. Neve jemi me probleme që ne kemi edhe probleme të tjera. Kemi problemin e karburantit. Që karburantin ne, si para Belgjik, kemi marrë 70.000 lekë kur ka qenë çmimi 1.000 lekë litri, 70.000 lekë kur u bë 1.200 lekë litri, 70.000 lekë që është bë 1.600 lekë litri, 70.000 lekë që është bërë 2.000 lekë litri. Kompensimi ushqimit, sportit. Jo, kompensimi sportës, ushqimit, bukës. Dhe sa po ngrihet çmimet, të shtohen nga lekët. Neve, kemi rrit diçka tjetër, që ne, në rrasë të nuk do realizohen, do t'i drejtojmë gjukatës Strasburgut. Ne më tepër nuk imi këqujem për të drejta tona. Dhejmë gjukatë Strasburgut, a qëmë qështjen. Në rrasë nuk to vendime gjukate këtu në Shqipëri, nuk njifen, nuk zbatohen, e drejta jonë që këmë drejmë Strasburg, okay. Si para pligjik, me nga gjërin. Dakor, dhe kishëm dhe disa të tjera, që këtu, zdo shkollë, du të ketë rampën për invalid, para këtë të pligjik për fëmi, për kemi fëmi të palizuar, kemi njështë të moshuar, që du të lëvizin, dhe bërdurat janë shumë të nalta, nuk shkon dot mi mbi në bashki, nuk futës dhe mi bashki, nuk futës dhe në prefektur, sepse nuk kanë lënë rampa, gëtë rampa që kanë bërë, i kanë bërë formalisht, në rrasë e karroca është 90 centim, rampa është 65 centim. Qa kushtonë, tu qa pëdohë tu, tu ndohë që me hujë qafën me gjithë karroca.